votim dhe nuk dolën, dështoj pra si proces. Ndërko, Serbia e ka të drejten e angazhimit direkt për Serbën Kosovë me kushtetut tonë, me ligje tona, dhe jo anasjeltas, Kosova nuk e ka, as Macedonia nuk e hep këtë drejt Kosovës me u kujdes për shqiptarët e Macedonisë atje. Ju po thoni kur pra, të tentoj të bëj çfarë ka bërë Vučiči? Nuk po them që tentoj të bëj çfarë ka bërë Vučiči, por unë po them po e legjitimon. Një ndërhyrje të jashtme në tentoj ka dal në një proces. I pasuksesshëm se Vučiči ishte i suksesshëm, nuk doli askush votoi. Në tres që është për mua është keqpërdorimi i shtetit Kosovës, i zyrës së kryeministrit, i resurseve, i veturave zyrtare, i shpenzimeve të taksa paguzëve të Kosovës për një subjekt politik atje apo një kandidat në Maqedoni. Dhe ajo që është më e rëndësishmja në krejt këtë farpune, është se Zoti Kurti u mund nga Ali Ahmeti, për çka unë besoj që ka pas mobilizim, ka prodhu kundër efekt, dhe ka pas mobilizim më të madh, pikërisht për shkak se ky u përfshi në një proces zgjedhor atje. Pra dhe këtu neve na dolën dy njerëz që ishin në fush betej politike, Ali Ahmeti dhe Albin Kurti. Po po thoni ka mobilizuar edhe mbështetësit e BDI-s, ka mobilizuar edhe Ali Ahmetin. Unë besoj se po, unë besoj se absolutisht se i ka mobilizuar shumë, sepse është e pakuptim me shku ministra e drejtësisë atje mi u kallëzu shqiptarën Maqedoni kon me votu. Më thonë, duhet me qenë shumë budal me ngu Albulena Aziun edhe me u bind që me votu dikën tjetër. Sa? Edhe kryetari parlamentit ishte. Kryetari parlamentit është pak më ndryshe, ndërsa ideja që po shkon Albulena Aziun me mobilizu atje elektoratin shqiptar me votu dikën tjetër është pak e frikshme kështu atë. Këto janë pra disa çështje të cilat është një ndër gratë më të votuara në Kosovë. Të cilat po më në faktin që ka qenë fushata ato ditë kur ka pas raste enorme të dhunës në familje, të vrasjeve të grave krejt, ka qenë ditë zije ka qenë Kosovë. Ka vështirëzu pushimin, me thonë, në institucionet e shtetit dhe ka bu fushat. Po pse në ditë zije institucionet e shtetit nuk kanë pushim? Nuk ka lidhje. Themi kështu pushim që s'ka pas mundësi me vepruar më shumë. Për kush s'ka pushim? Po është ideja... Ka qenë simbolike ajo dita e zijes. Dhe zijes, hala se këmë kry. Më falja. Albin Kurti tash duhet me analizu vetë vetën. Duhet me analizu edhe na si njerë që jetojmë në vendin tonë, sepse gjatë këtyne tre vjetëve, Albin Kurti ka këtësu mardhonjet me shtetet fëqinje. Më thonë, ne kemi raportet këqija kemi me Shqiprinë. Me Serbinë. Ne kemi raportet të këqija me Maqedoninë. Ne kemi raportet jo shumë të mira me Malin e Zi. Po ndryshon gjithë shka për rrëth nesh. Dhe tash del dikush prej këtu, këqyrë me se ka bo fet këtu të nata, me thonë, veç po shkon edhe me regullu punët edhe në Shqipëri, edhe në Maqedoni, edhe në vene tjera. Edhe e ka po vetën qëfar fuqie ka në raport me shqiptartë për rrëth. Ky ka arrit me rëzu vetë Shqipëri Marifin. Me thonë, kërkën tjetër. Dhe ka marrë një përgjigje që ka meritu, që ishdo është me qenë një leksion për to, që me u kujdes fillimisht për popullin e Kosovës këtu, për të gjithë, pastaj këto raporte me i kriju në dërshtetërore me fqinë, sepse ne kemi nevojë për Maqedoninë, mas shumë se Maqedonia për neve. Ne kemi ambicje, kemi për integrim. Partë e Maqedonisë ka nevoj për ne. Për antarësim, po flasë në raportet në dërshtetërore. Tash, a mundemi na me u kujdes si shtetë për shqiptarë që janë shumë populata e dytë është në Maqedoni, pra nuk është pakicë e vogël. Edhe porosia që erdi nga votimet, s'kemi nevoj për pakicë e vogël. Edhe të kanë qu mesaj për e atje që këqyri pun tua, këqyri në reqirën e tua, sepse ne ecim, dhe pastaj është ky kundër efekti që ka prodhu atje. Në vend që me u kujdes Kosova, në vend që me u kujdes Shqipëria, shqiptarët atje, të gjitha partitë politike, se kush prej partive Maqedonase vjen pushtet,
Kjo do duhet ishte më e rëndësishme, sesa se kush i merë do vota ma shumë Bojar Osmani apo ky Taravari. Sepse ardhja e këti subjekti politik tash që po vjen këto, dihet çfarë orientimi ka, dihet ku i ka synimet e veta, dihet çfarë raporte synon me pas me Kosovën, me Shqiprin, me Bulgarin, po dhe me Rusin. Pra është një parti e orientume drejt blokut lindor, nuk është drejt pjesët tjetër përëndimore. Pra këto e pasoja të cilat, nuk po them që janë shkaktu të gjitha nga angazhimi Zotit Kurti. Janë ndihmu minimal. Po janë ndihmu, absolutisht që janë ndihmu shumë që Macedonia tash me qenë e dorë të dikuj tjetër, po jo të një subjekti politik që ka qenë shumë mitësor me Republikën e Kosovës. Në ashtë orë. Shko në rëndësishme me theksu që eksiston një farë paradoksi ose një farë shantajit dyfyrst karshi Republikës Kosovës, qoftë dhe Shqipnisë, kur e mbajnë linjen indiferente karshi Shqiptarëve të Maqedonisë, që akuzohen pse, po janë indiferent. Momentin që përfshihen, prap akuzohen pse po përfshini. Kush i akuzohen? Publiku jonë. Kush, kur? Gjithmonë. Jo, bre, përshfa. Po mre, po. Jo, bre, përshfa. Macedonia tjetër, Shqiptarët në Lugin të Preshevës janë tjetër, kanë tjetër status. Shqiptarët në Macedoni kanë tjetër status. Ti jetu arruse Shqiptarë është kërministri Macedonisë. Ti jetu arruse shumicën institucioneve në Macedoninë e Veriut të Udhëhecin Shqiptarët, përfshirë kryetarin e gjykatës kushtetuse, krye prokurorin. Do me thonë, pjesmarja e Shqiptarëve në institucionet e Macedonisë është jashtë zakonisht e madhe. Ma tje kjo ka qenë akuza kryesore e partisë Macedona se që i fitoj zgjedhjet, se Shqiptarëve